Përshëndetje gjithëve, me qenë se jemi në vigjilje të festave, kemi Krishtlindjet para, kemi po ashtu edhe natën e ndrimit të viteve, do të flasim se si festoheshin dikur këto festa. Kush më mirë mund ta bëj këtë se sa profesoresha Nora Male. Faleminderit shumë zonja Male që jeni me ne. Unë jam shumë e kënaqur që jam pranë teje dhe që do jap mundësinë të them disa mendime të thjeshta, simbolike, ndoshta shumë njerëzore për të kuptuar se sa të rëndësishme janë festat. E para të falenderoj që më ftove ke Radari, pasi është ndoshta një nga mediat online më të para dhe që trajtojnë probleme shumë të rëndësishme që lidhen me jetën tonë të përditshme. E dyta kam borxh sepse je rritur në sytë e mi dhe më pëlqen që ke marrë një profil të tillë i dashur Marius në të gjithë formimin tënd akademik, po dhe në kontributin tënd. E treta për faktin se kjo zyra këtu që nga një zyrë e bekuar dhe pas ka çuna dhe goca të rinj dhe ti e di që unë jam promotori mbështetjes së të rinjve dhe të rejave dhe më pëlqen shumë që keni krijuar këtë frym kaq të mirë për të kuptuar që jeta është e bukur, po jo kur jetohet vetëm, po kur jetohet bashkë, kur ndahen ëndrat bashkë, kur ke mundësisht që gëzimet t'i ndash bashkë, sukseset t'i ndash së bashku, por edhe trishtimet t'i ndash bashkë, se në fund të ditës të duhet një supë, jo vetëm i partnerit apo partnerës, jo vetëm i nënës apo babait, por edhe i shokut dhe i mikut dhe prandaj festa si kryefjalë ka të gëzojmë së bashku dhe të mblidhemi në familje. Më kujtohet në 1990, kur shkova për herë të parë në Itali, atëherë kur pak shqiptare shifnin, mua mu dha mundësia, dëgjova që dy shprehje të italianëve që thonin Buon Natale con i tuoi, Capodanno con chi vuoi, që do të thotë Krishtlindjet duhet i kalosh me familjarët, me familjen tënde, kurse vitin e ri me këtë pëlqen. Në momentin e parë nuk e kuptoja se ç'do të thotë kjo, më pas fillova të kuptoja thelbin e filozofisë së festës. Festa ka lidhur si një nevojë domosdoshme për të kaluar njeriu dhe për të ndarë gëzimet dhe për të marrë atë që quhet përqafimi i sinqert. Përqafimi i sinqert që lidhet jo me interesin, jo me paran, jo me klikimin, po përqafimi i sinqert që bëhet me ata që kanë qenë pjesëtarët dhe që janë pjesëtarët e të familjes, që ti në fakt nuk e ke zgjedhur as nënën as babain, nuk e zgjedhur as motrat as vëllezërit, po është fat i madh i bekuar që ke një familje. Për të kaluar me miqtë e tu që i ke zgjedhur, që quhen miqtë e zemrës dhe shpeshherë nisur nga ajo shpreha që thot populli shqiptar zgjidhi miqt më të mirë se vetja, do të thotë që ti të kesh mundësi që me miq të ndash mendime të mira, por edhe debate të forta, sepse atë quhen miq të vërtet, dhe për të dalluar tre llojet e miqve, miq që janë si rrënjët, miq që janë si degët dhe miq që janë si gjethet. Janë ata të tre të cilët ta bëjnë jetën tënde, ata si gjethet janë sezonal, se në ciklet të ndryshme të jetës ti njeh miq të ndryshëm dhe kujton vite të reja të ndryshme, kur bëje me shokët, me miqt, pastaj në cikle të caktuara, por familja që janë pjesa e rëndësishme dhe më të afërmit e tu janë rrënjët e tua të forta që ta bëjnë të bukur festën dhe që në fund të ditës të gjithë mblidhemi për të gëzuar vim edhe nga mërgimi, shkojmë edhe në vende të tjera, vetëm për të takuar me miqt, me fëmijët, me familjarët, me të afërmit dhe për të thënë faleminderit Zotit që na ka gjetur mirë, që jemi të gjithë, që nuk na kanë ikur ca njerëz në botën e përtejme, po që edhe nëse na kanë ikur i kujtojmë në kujtimet tona, kur ulemi aty mbasi kemi ngrënë një drek apo një darkë që janë dreka dhe darka e festave, dhe hapim albumin dhe shikojmë vitet tona dhe jetën tonë se si ka kaluar dhe themi i gëzuar qoftë dhe ky vit, ndonse është pak trishtuese se ikën një vit, por ne kuptojmë që në ardhjen tonë dhe në ciklin e jetës, ne duhet ta jetojmë jetën me gjithë dimensionen e saj, ashtu siç thuhet një shprehje carpe diem, do me thënë kape kohën, por duke menduar dhe duke ndërtuar vizionin e kohës tjetër. Neve shpeshherë, unë të paktën kam lindur rreth viteve 2000 dhe kemi qenë një familje madhe me shumë persona dhe pak a shumë kam si mirazh atë festën e ndrimit viteve në një familje të madhe. Ju e festonit njëjtë ashtu, ndoshta me shoqërinë, me komshinët, ndrimin, natën e ndrimit të viteve. Si e kujton atë kohë? Të mungon? Sa herë që vin festat, unë kam ja dy kushërarat e mia që jemi në një moshë, ne i takojmë një brezi të viteve 60-64, unë,
Dhe atëherë festa kishte një tjetër kuptim. Më kujtohet që përpara se të fillonim festën, mamat tona na detyronin që të lanim, të pastronim dhe thonim çaj ka hypur këtyre, tundnim, shkundnim gjithçka. Në fakt tani që e lexoj dhe që e shoh në rrafshin psikologjik dhe emocional, po edhe në rrafshin e kimisë dhe të energjisë, kuptoj që viti nga viti duhet të pastrosh të gjitha ato gjërat që janë krijuar si mbeturina, jo mbeturina në kuptimin e mbeturinës si kemi, po si gjëra të vjetra, si gjëra jo të mira, për t'i hequr në mënyrë që viti i ri të gjej me dritë. Dhe më kujtohet atjere, lanim, pastronim, tundnim tapetet, dhe tani bëhet e njëjta gjë, sepse njerëzit kanë dëshirë që atmosfera e fundvitit të jetë e gëzuar. Më kujtohet atëherë që do bëheshin petët e baklavas edhe të byrekut dhe shtroi shtëpia me gjithë çarçafët e bardhë kudo që ndodheshin, që të hidheshin petët të thaheshin dhe pastaj të vendose kur bëhej ai byreku me qumësht, që është tradicionali dhe që futej leku dhe që do gjej kush e kishte rënë lekut dhe duhet ta haje byrekut mundësisht të gjithë për të gjetur kush ishte leku dhe pastaj baklavat me radhë dhe mbrëmjet e fund vitit ose darkët unë kam qenë njeriu fatlum që i kam kaluar dhe me stërgjyshërit e mi, pra kam kapur dhe stërgjyshërit. Isha, si të thuash, mamaja ime është mbesa e parë që i bëri prindrit e saj gjyshër dhe gjyshen e saj stërgjyshe. Dhe kemi pas një shtëpi, kemi patur diku aty ke pazar, ku shkon për ke treni, kanë qenë ato shtëpit italiane dhe daja isi me mëje kishte aty shtëpin dhe unë mund të them pa frikë që ne atje mblidheshim në vitet e reja rreth 42-43 veta. 42-43 veta kishin një tavolinë shumë të madhe se ishin ndërtime të mëdha italiane dhe aty ndaheshin më të riturit kishin një tavolinë kryesore, pastaj më të rinjt kishin një tavolinë tjetër dhe ne fëmijët mblidheshim në një tavolinë tjetër, po unë nuk di të them çfarë gëzimi ishte, gëzimi kur bënim pyrekun, se fusim dhe në duart, bëheshin me miell, bëhej shtëpia komplet lëmsh, pastaj kur piqeshin gështenjat, pastaj kur piqeshin ftojnë, se ftoi piqej në furr dhe shërbehej më pas, kur zihej vera e kuqe zihej dhe hidhej edhe pa kanell, hidhej edhe sheqer dhe ishte pija e pragut të Krishtlindjeve dhe quhej verë ngrohtë, ishte një verë që pinim dhe ne pak fëmijët, sepse nuk ishte me shumë alkool, se kishte dalë avulluar alkooli, por ishte një gëzim i papar dhe pastaj kur shtroheshin tavolinat, unë nuk e di nga buronte ai bollëk, po kishte secili sillte pjesë dhe të gjitha bëheshin bashkë dhe fillonte festa dhe gjëja më e bukur ishte e nesërmjaja asaj feste, kur stërgjyshja jon Mananasta na bënte tranan, po bëj një tenxhere madhe me trana dhe ti shikoje ne kishim shtrirë fëmijët, kemi fetur dhe në tokë, se s'kishte, ishim aq shumë se s'mund të flinim dot të gjithë nëpër shtrate, po gëzimi jon që rreshtoheshim kështu njëri mbas tjetrit dhe flinim në tokë. Dhe ajo ishte dashuria dhe ngrohtësia më e madhe që unë e mbaj mend dhe që unë kam kuptuar një filozofi të madhe. Nuk ka rëndësi sa ke, ka rëndësi çfarë zemre ke, ka rëndësi se si e ndërton dhe ka rëndësi se sa shumë gëzon. Gëzimi është kryefjala e gjës. Pastaj më kujtohet të nesërmen do fillonin vizitat që shkonim ke njëri ke tjetri, në fillim ishte pjesëtarët e familjes, pastaj ishin fqinjët, sepse në atë kohë thuhej që fqinji është vëlla i parë. Pra, ne nuk kishim çelës, nuk mbanim çelës në qafë. Kur e mbyllnim derën e shtëpisë, e linim, kemi patur një fqinjën tonë që i quanim mamat, ishte plaka e shtëpisë, dhe e linim ke mamaja dhe më kujtohet që nga ajo unë kam marrë një traditë të gatuari që lidhet me sarmat. Sarmaja është kjo lakra që bëhet arme, pra që bëhet turshi dhe që merret pastaj dhe që mbushet si puna e mbushjes specave me mish të grirë, me qep, me erza dhe e rrotulloje dhe fusje e piqe në furrë, i hidhje pastaj atë një lloj ishte si pikante sipër që të e shoqëroje dhe ishte një ushqim që ndonse ne ishim fëmijë dhe zakonisht fëmijët si kanë qef këto lloj zarzabates, ajo kishte një shije aq të mirë sa që kur bëj ajo salca që e hidhje sipër,
të jepte një kënaqësi dhe unë prej saj hera herës në dimër apo në prag festash e bëj këtë si rit për të kujtuar atë zonjë të vërtet që na kisha hapur derën dhe që ne nuk riteshim me çelës. Pastaj më kujtohet që përpara se të ndodhin gjitha këto duhet të bënim përgatitjet që lidheshin me kartolinat. Shkruanim pafund kartolina, po kartolina të personalizuara dhe mbasi shkruanim kartolina të personalizuara dhe ja u dërgonim për secilin mendonim një thënie, një ide, një gjetje, edhe nuk kishte gjë më të bukur se çfarë të bënte ajo në psikikën tënde. Të linte që ti me vete, unë me ti me motër, pastaj me mamin dhe me babin, pastaj me kushurin dhe kushurirat, të dialogoni me ata që nuk i kishim afër, por që ndërkohë i afronim shumë nëpërmjet gëzimit të kartolinës. Dhe mbasi përzgjidhnim kartolinat, me qytete, me foto, me pamje nga më të ndryshme, zakonisht ishin kartolina shqiptare. Atëherë ti për çdo njeri dhe për çdo individ përshkruaja një gjë të bukur që doje ose një sekret në thonjza që ti mund ta thoje në mënyrë të koduar kur fillon ajo mosha adoleshencës, si ti ja çon kushurirave të tua se kanë filluar këto flirtet e para dhe ti e di që ajo ka një gjë, po që ti nuk duhet ta thuash me zë të lartë, po që duhet ta thuash shumë bukur, dhe këto të krijonin momente intime personale dhe secila mezi priste kartolinën për ta lexuar. Pastaj ishin ato dhuratat simbolike ose rregullimi i pemës që bëheshin me pundore dhe me pambuk atëherë, por që merrni një gëzim jashtëzakonisht shumë të madh se bredhe nuk ishte artificial. Pra, për ta përmbledhur, çdo gjë ishte artificiale, ishte shumë bio. Ishte bio në varfërinë tonë ose në thjeshtësinë tonë, se nuk dua ta quaj varfëri, se të kesh një pemë natyrale nuk është varfëri, është pasuri shumë e madhe. Sot të pasurit luftojnë për të marrë pemë natyrale dhe jo pemë artificiale. Artificiale u krijua nga pamundësia për të marrë natyralen dhe për të ruajtur pemt, aq më tepër që sot është bërë prioritet ruajtja e pemës edhe e mjedisit. Por kjo lidhej dhe me botën e brendshme të fëmijës, me ëndrat e tyre dhe me mënyrën se si do të vinte dhe dhurata e ditës së vitit të ri. Më kujtohet një herë një ngjarje, unë kam dhe një motër më të vogël, që jemi një vit e gjysmë më e vogël se unë dhe ishim ndoshta unë isha 7 vjeç, ajo ka qenë 6 vjeç, kishim hyrë në shkollë, në klasë të dytë isha unë, Linda ishte në klasë të parë, dhe tani do pristim të na vinin dhuratat. Mami dhe babi na kishin treguar që ishte babagjyshi vitit ri që na i sillte, dhe ne me gjithë që kishim filluar të kuptonim që ky babagjyshi nuk e shihnin asnjëherë, por na pëlqente ta kishim si imazh dhe unë i këshilloj të gjithë prindrit, sidomos gjyshet dhe gjyshërit, t'i lënë sa deri kur janë fëmijë deri në 10 vjeç që ata të ndërojnë që ka një babagjysh. Se është shumë e bukur ëndra. Fëmia bëhet kreativ, mendon se si do fije ai me slit, si do zbresi, si do sjellë dhuratën, po si do sjellë edhe ëmbëlsirën, si do sjellë atë çorapen që brenda ishte mbushur me ëmbëlsira. Ne nuk e kishim çorape. Ne na mbushim një qese me karamelezane, me një portokalle, me një moll, me një me cara, dhe bëra shumë gabim që nuk e bëra që ta sillja sot për ta treguar se si ishte ajo festa e asaj kohe. Sigurisht nuk e gjej dot karamelezana, po do gjeja një karamele pak më të përshtatshme. Dhe ajo ishte një gëzim shumë i madh, se quhej bollëk, begati dhe gëzim. Dhe bashkë me to të vinte edhe lodra. Po lodra në përgjithësi nuk e vinim ke pema, se flasim para viteve 90, kur këto besimet fetare nuk bëheshin fshehurazi, po nuk bëheshin hapurazi. Dhe më kujtohet atëherë që lodra na e vinin poshtë të shtratit, poshtë jastëkut, kur flinim ne, prindrit, kur e shikonin që kishte gjumi, na vinin këto lodra. Më kujtohet që kishin ardhur ca lodra nga importi atëherë dhe ishin 2 kukulla, një kukull kuqalashe, më kishin zgjedhë si puna ime, se unë kam pas flokët jo kaq të hapur, por pak më të kuq të errët, dhe një që ishte bionde, se motra ime ishte bionde. Prindrit na i kishin vënë të dyjave në jastëk. Po ime motër që ishte më çapkëne se unë, edhe kur flinte natën duke sikur bënte luftë, lëviste, kurse unë si bija nga Johan, ashtu çohesha të nesërmen. Kur çohem të nesërmen, instinkti ishte që tani do shikonim se
ishte pragu i vitit ri, pra na i vinin gjithmonë në datën para datës 31, në 31 në mëngjes dhe pastaj ne do shkonim ke gjyshërit, se zakonisht vestonin atje ose vinin ata kene. Vë dorën unë poshtë shtratit, pra poshtë asë ku dhe gjej kukullën dhe them, ua, moj linda, shqip fesa e bukur, qa kukulla është në pas ka sjellë viti ri, si duket ai ka thënë që ne jemi të mrekullueshme dhe na ka bërë. Kërkon dhe kjo dalë të shoh dhe unë tha nuk e gjej. Nuk e gjej. Kërkuam gjithë shtratin, e pam lart e poshtë, nuk gjendej. Filloi të qante. Unë jam bërë e keqe, mua plakus më ka sjellë lodër. Tani qara e saj fillova të qaj edhe unë, se nuk mund ta gëzoja dot gëzimin tim, se më duke e pa drejtë që unë që ngësha më e mira dhe kjo ishte më e keqja. Kur vjen mami me babin, thot, qa keni, themin, ja viti ri, ka ardhur vetëm ke Nora, i tha jo. Kurse ke unë nuk ka ndaluar. Nuk ka mundësi, tha babi. Se ti e po aq e mirë sa Nora. E nëse bëndoj një gjë të vogël, po ty të ka thënë babi, e çuni babit, dhe nuk ka mundësi që po jo, po ja, hajde tha të shohim bashkë. Ajo nga lëvizjet e kishe marrë kukullën dhe kishe vërtitur dhe kishe shkuar në një cep që ishte mbrapa krevatit të saj dhe poshtë perdes dhe ne nuk shikonim se perdja kishte zënd, isha deri në fund, ishte futur sikur kishe futur njëri me dorë. Kur e ka gjetur kukullën, gëzimi saj ishte jashtë zakonshëm. Nuk dinte si të më përqafonte, si të më puthte, si të gëzonte mamin dhe babin dhe duke thënë që ua, po mua më do viti ri, po unë jam vajzë e mirë, po unë jam kështu, ashtu dhe vonë kur jemi rritur dhe kemi kuptuar, ju thonin po pse na i bënë të rengje, sepse kjo ishte një mënyrë e para për ta përjetuar vitin e ri, e dyta për ta përjetuar gëzimin e lodrës, se nganjëherë ju çojnë fëmijëve aq shumë lodra, saqë duke ju çuar shumë lodra me manin që të kenë sa më shumë, ju heqim kuriozitetin dhe dëshirën për ta çmontuar atë lodrën, për ta parë, për të krijuar me botën e vet ëndrat e bukura dhe për të kuptuar që nuk është bollëku ai që të gëzon, por është simbolika e lodrës që ty të bën që ti je një fëmijë përzgjedhur, jo vetëm i familjes tënde, po dhe i babagjyshit dhe i gjyshërve. Prandaj të dashur prindër, sidomos i gjyshër, bëjoni ca lodra fëmijëve, po lodra simbolike, se unë e di që pensioni i gjyshërve nuk është i madh. Po edhe një gjë e vogël do t'i bëj ata që të ndjehen mirë, sidomos nëse ju shkruani një kartolinë që të fillojnë ta mbledhin dhe vit pas viti të krijojnë një dosje që nesër kur ne të mos jemi në gjyshërit të thonë kur ishte nëna dhe gjyshi, na shkruan dhe na lanë këto fjalë dhe jam e bindur që do jetë dhurata më e bukur e tyre kur ata të martohen që ta kenë si paj të vlerës së dashurisë që neve japim për fëmijët, jo vetëm dashurinë materiale, por dhe dashurinë shpirtërore që e lëm nëpërmjet fjalës, nëpërmjet urimit, nëpërmjet bekimit dhe nëpërmjet mirësisë. Profesoresh Jose, këtë paksa që komunizmi ka qenë një shtet laik, edhe ndalohej feja dhe festimi i saj. Si e festonët ju krishtlindjet, duke qenë se një besimtare e krishterë asë kohë? Unë në fat kam pasur gjyshen time. Të dyja, do me thënë, babajn e kam katolik me besim, e kam patur, po mua më duke sigur i kam, sepse kam të rjetën time, pa çka se fizikisht ata jetojnë në botën e përtejme, kurse nënën e kam pas ortodokse. Të dyja, kur kam qenë e vogël, 1 vjeç e gjysmë, më merr stërgjyshja ime në Vlorë dhe atje më pagëzon. Pa e ditur prindrit, në mënyrë të fshet, ishte pa u prishur kishat, se unë kam lindur në 64, në 66 më prishën kishat dhe xhamit asaj kohe. Dhe në një farë mënyrë jam e bekuar ai kohës së fundit të besimit atëhere. Natyrisht, kur kam qenë fëmijë dhe jam rritur, nuk është se kam besuar, për arsye se edukimi ishte i tillë. Por gjithmonë shikoja gjyshen nga babai që kur shkonim neve në Shkodër, gjyshja ime mërmëriste natën. Dhe një herë e pyes, "Moj nani", them, "Ç'a po thu?" Dhe më thot mua, "Ti që thot, do të them një sekret, po është sekret midis meje dhe teje, po s'do t'ja thuash njeriut." "Jo", i thashun. Nana tha këndon ruzare, po unë se kuptoja ç'a ishte. Dhe këndoj ruzare për të mirën e të gjithë fëmijëve, nipërtëve dhe mbesave dhe i thriste me emra, 1, 2, 3, 4. Dhe kjo më kishte ngelur si kujtim i largët, po me qenë se ma kishte thënë gjyshja ime sekret, ai sekret ishte betuar brenda shpirtit tim dhe unë as guxoja që t'ja u thoja prindërve, jo më t'ja tregoja të tjerëve. Më vonë, kur ndryshoi sistemi, pra mbas viteve 90, i gjithë brezi im duhet bënte katarsis me vete. Dhe
shikoja shumë që edhe gjyshet nga mamaja dhe gjyshet nga babaja e kishin shumë të fort besimin, stërgjyshet dhe gjyshja. Gjyshja nga mami nuk është se e kishte, ishte edukuar me natyrën e besimit, po besonte më shumë ke vetja. Ndërkohë me kalimin e kohës, duke qenë se duhet të lexoja shumë, fillova të lexoja dhe i pari që më futi në mendime kanë qenë Dante Alighieri kur bëja fakultetin dhe kuptova 3 nivelet e ferit, të purgatorit dhe të parajsës, dhe atëherë kuptova se çdo të thotë të lexosh në nivelet e botës shpirtërore. Më pas, duke analizuar botën shpirtërore, kuptova që ashtu siç goja do të ha çdo ditë të stomaku, edhe shpirti do të ushqehet çdo ditë. Brenda njeriut është dhe e mira dhe e keqja, varet kë ti ushqen dhe si e ushqen. Varet mënyrën se si ti e shikon botën dhe varet mënyrën se si ti do njerëzit. Varet se sa ti e empatike dhe se sa ti e narcisiste. Varet nëse ti mendon që ke lindur zilar, thot Shakespeare se kam lindur ziliqar, apo varet se si ti mendon që kufizimi i lirisë tënde është për arsye se ti e dënuar me lirinë tënde, po lirinë duhet ta përdorësh me mas në mënyrë që të mos të kthehet në të kundërtën e saj. Të gjitha këto më bën të kuptoj që besimi është shumë i rëndësishëm për njeriu, dhe unë në fakt një figurë që e kam shumë në zemrën time është shënmëria. E kam aq shumë fort në zemrën time sa që edhe mbesës së motrës ja vëmë emrin Ana Maria. Ana për nder të mjekes me të cilin lindi, se ishte një lindje e vështirë, dhe Maria në nder të shënmërisë, se fqinja jonë që ishte në katin e dytë, i bëhet sikur i del në ëndër shënmëria dhe i thot, dëgjoj Teta Nazivka, ajo nuk jeton sot, po ne donim shumë, ishte një mësuese rusishte dhe ne shkonim shumë, ishin këta fqinjët që ishin si vëllezër dhe motra, dhe ne ishim rritur me çunat dhe i kishim si vëllezër dhe motra, dhe sot e përshëndese Edi nëse na dëgjon se është në Itali dhe ka një familje shumë të mirë. I thot, si për thot do lindi një vajzë që i quajnë Linda, i thot, por ajo do të ketë një fëmijë të bekuar, sepse ja ka bekuar shënmëria dhe ajo duhet ja vëri emrin Maria. Dhe vjen Teta Nazivka dhe na e tregon, ne po atëherë ne nuk e dinim ç'a lindej, goca po çun se nuk e shikonim, siç e shohin tani me këto baby shower-ët dhe me këto ngjarjet. Dhe me të vërtet lindja e si me motër ishte shumë e vështirë dhe Ana Maria lindi fëmijë nën peshë, por Ana, doktoresha që nuk jeton sot, bëri një kryevepër në lindjen dhe në ndihmën që shpëtoi motrën time dhe mbesën time. Dhe në emër të saj ne ja vum emrin edhe të Anës, edhe të Marijes, dhe ja quajtëm Ana Maria, atëherë kur në vitet 92 nuk mund të thuaj Ana Maria, endre nuk ishin dalë këta emra, ishin ende emrat shqiptar, dhe mendoj që atëherë kuptova sa e rëndësishëm është besimi, dhe besimi lidhet me konceptin e besimit ke Zoti, ke një gjë që ti nuk e logjikon, po që ti e dëshiron. Dhe këtë e kam kuptuar me energjinë dhe sinergjinë e gjërave që ka njeriu, e kam vërtetuar dhe me një fakt që është i trisht. Zakonisht kur ndodhin humbje të njerëzve, humbja më e madhe është kur nënës i humbet fëmia ose babait i humbet djali apo vajza. Ajo është një humbje që ti nuk ngjen dot dhe ngushëllim. Atëherë ti kupton që rregullat janë të tilla që në aspektin biologjik duhet ikin prindrit përpara fëmijëve. Në momentin kur ndodh kjo, ti tregon që ka një forcë tjetër mbi forcën tënde, që ka prerë orën e lindjes dhe orën e vdekjes, dhe është ai që beson që të jep ty forcë për të mbijetuar. Është një forcë shumë e madhe që unë kam ndier në familjen time, në humbjet që kemi patur, që kanë qenë shumë të forta, kanë qenë përtej normale, dhe kam kuptuar që vetëm besimi është ajo që të jep forcë, dhe kot nuk thot që Zoti të forcoft. Atëherë kam kuptuar pse njeriu duhet të besoj. Zoti të forcon, po Zoti të ndihmon të që të heqësh dorë dhe nga mëkati. Sepse është ai që në fund të del përpara dhe të thot stop. Mos shko drejt së keqes, se e keqja të merr me vete. Dhe kjo është një këshill për të gjithë ata që janë në udhkryqet e jetës së tyre, që nëse nuk gjejnë forcë ke terapisti, nëse nuk gjejnë forcë ke këshilluesi si puna ime apo si puna juaj, nëse nuk gjejnë forcë ke njerëzit që ata besojnë, le të gjejnë forcë ke besimi ke Zoti, sepse duke bërë analizën e Zotit me veten, do kenë ekuilibrin e vetes dhe do kuptojnë që brenda tyre është ajo e mira që ata nuk e kanë zgjuar ende.
po që duhet ta zgjojnë fort, për të qenë jo më shumë se sa të mirë, po për të qenë qenie njerëzore, se duhet të dim, ai që është i keq dhe ka kaluar masën dhe zbeson as ke Zoti, kthehet në element të keq, ose të asaj që themi djalli, se djalli është përtej çdo gjëje. Dhe ai që është shumë i mirë, po është më shumë se sa i mirë, kthehet në ëngjëll ose në i shenjtë. Prandaj Nën Tereza u kthye në shenjtore, sepse bëri diçka që ishte përtej edhe filantropisë. Besoi ke gjëja dhe me forcën e energjisë së saj ktheu magjin për të dhënë jetë njerëzore. Magjia e njeriut është ke kimia që ai shfaq dhe ke energjia që ai jep. Nëse unë ty t'jap energji dhe ti ndjehesh mirë mbas kësaj bisede, unë të siguroj që të gjithë ata që do na ndjekin ke radari do ndjehen mirë, se do marrin energjinë dhe do kenë mundësinë që edhe në ditët e tyre më të vështira të kenë njerëz pranë që t'u japin energjinë e mirë dhe që t'i bekojnë dhe t'i thonë, ti nuk je i keq, po ti duhet bëhesh i mirë nëpërmjet forcës tënde dhe besimit ke Zoti apo ke njeriu i mirë. Dhe ata që janë të mirë duhet t'ju thonë që ne jemi mirënjohës për ty dhe pikërisht pjesa e mirënjohjes është pjesa më e rëndësishme që në festa shfaqet dhe duhet dhënë pafund. Duhet të jesh mirënjohës për një njerëz që të adorën, duhet të jesh mirënjohës për një njerëz që të ka ndihmuar në situatë vështirë, duhet të jesh mirënjohës për prindrit që i ke dhe duhet shkosh ti takosh dhe t'u japësh dashuri. Nuk ka rëndësi ç'a ju çon, ka rëndësi që ju shkon. Duhet t'i bekosh fëmijët e tu edhe kur i ke të vështirë, se janë fëmijët e tu dhe duhet t'i ndihmosh, po janë dhe të kohës ku lindin dhe nuk duhet i paragjykosh dhe duhet ta duam njëri tjetrin pa e vënë roje dhe duke kuptuar që dashuria është fuqia më e madhe se quhet fuqia diellore. Edhe ky vit nis me numrin 1 që është fuqia e diellit. Dhe kjo është mundësia për t'i kaluar festat dhe për të bërë një ndarje përfundimtare me të keqen, për të bërë ritet që na japin shansin dhe këtu është besimi i të mirës, për të veshur të kuqen, e cila është simbolike dashurisë dhe mirësisë, për të veshur jeshqilen që është e begatisë, për të bërë ushqime, nuk ka rëndësi të harxojmë shumë, po t'i bëjmë me dashuri dhe për t'ju dhënë një përqafim të ngrohtë, se përqafimi është bukuria e gjithçkaje. Profesoresh, a jemi kthyer paksa në nordik si stereotip, duke qenë se ne shqiptarë si mesdhetari jemi shuar gjithmonë për mikpritjen, afërsinë, dashurinë me njëri tjetrin, por rrjedha e jetës, sidomos në Tiranë, na ka ndryshuar paksa si shoqëri? Këto ta quaj snobizëm, por mendoj që gratë janë shumë të lodhura dhe e kanë të vështirë të presin nëpër shtëpia tashmë. Dikur ishte shtëpia e Zotit dhe e mikut, kështu quhej në shtëpinë time. Do me thënë, ke shtëpia babit, aty mund vinin, kemi bërë festa pa fund, kemi gëzuar pa fund, i kemi rënë pianos, i kemi rënë kitarës, kemi gëzuar, kemi kënduar, vinin njerëz, vinin miq, ishte një shtëpi e madhe, aq e madhe, sa që ishte, siç ishte e madhe, se ishte me 3 kate, ashtu vinin dhe njerëzit pa fund. Edhe në shtëpinë time, edhe në shtëpinë e djalit tim, edhe në shtëpitë tona, ne mundohemi që të gëzojmë dhe të mblidhemi bashkë. Nuk ka rëndësi se sa ham, si ham, se ne e dim shumë mirë që viti i ri tashmë nuk, për fatin e mirë, nuk vuan njeri për bukën e përditshme. Ka dhe njerëz që vuajnë, ka dhe njerëz, po nuk dua ta trajtoj këtë temë sot. Dua ta lënë në atë që ata njerëz që vuajnë duhet të ketë nga njerëzit filantrop që t'ia uçojnë për te shtetit dhe për gjithë analizat e tyre, se s'dua të bëj këto lloj analizash sociale sot. Por ajo që na ka bërë pak është se ne duam të bëjmë një çik jetë mondane, në kuptimin e mondanitetit. Kemi qef atë që quhet glamuri, po kjo quhet gënjeshtër e rreme. Jo çdo gjë që shkëlqen është arë. Duhet kuptojmë një gjë. Është shumë e thjeshtë të shkëlqej diçka në balt. Është shumë e vështirë që floriri të shkëlqej në flori. Që do të thotë, duhet i ruajmë traditat tona. Se identiteti ynë lidhet me traditën tonë, lidhet dhe me atë që quhet me këmbë në tokë. Është si puna anteut, ne marrim forcë nga familja, marrim forcë nga vatra e ngrohtë, se thuhet, atje ku ka në pullaz bor, atje ta siguroj që ka vatër që është ndezur e ngrohtë si ari. Që do të thotë, njeriu duhet ndezi zemrën përpara se të bëj darkën. Dikur thuaj, kur vinte një mik dhe e prishte e zonja e shtëpisë, i thuaj të zonjës së shtëpisë,
më lër ato petulla dhe më ngri ato vetulla. Që do të thotë, nëse ti dikë e pret me dashuri dhe mirësi, nuk ka rëndësi nëse e çon në restorantin më të shtrenjtë, që do paguash dhe do lësh gjithë rrogën e muajit, por mund ta presësh në shtëpi dhe me trahana, që është një mrekulli pas natës së vitit të ri se t'rregullon stomakun. Po nëse ti jep dashuri dhe qoftë edhe me petulla, që është ushqimi që e bën kushdo, sot edhe fëmijët me gjyshet e bëjnë dhe kanë dashuri dhe kënaqësi, nëse ti e ofron në shtëpinë tënde, do të thotë ti ke hapur zemrën tënde, sepse shtëpia është shumë e bekuar dhe shtëpia do energjinë e mirë. Mendoj që ndoshta vrapi i jetës na ka bërë që të vrapojmë dhe të krijojmë, të vëmë dhe distancë, se kemi frikë nga mendimet tona. Po mendoj që kjo ka lidhje me mënyrën se si edukohemi dhe mënyrën se si qasemi sëres. Se para viteve 90, ne gratë kemi vuajtur shumë se kemi bërë atë punën e papaguar, po jo në kushtet që janë tani, se tani kushtet janë që ke dhe fshesën me korrent, ke dhe lavëtriçen, ke dhe lavasoviljen, i ke dhe sobën, ke dhe gjysmat e gjërave që mund të merresh gjysmë të gatshme dhe nuk ka nevojë të lo dhe shpafund, po mund ta rregullosh shtëpinë që të ketë ngrohtësinë dhe dashurinë dhe i bën gjërat shumë shpejt. Dikur ne vuanim shumë, duhej 1 muaj për të bërë, për të larë, pastruar, rregulluar, për të pritur është koha e hapur, s'është koha e hapur, u than kortinaqet për t'i ekurosur, për t'i ngrirë me një seshte, për të qenë një dritë dhe pastërti e madhe, por nga ana tjetër i bënim këto sepse kishim edukimin që do të presim një vit që të jetë më i mirë, sepse shpresa vdes e fundit dhe bekimi është shumë i rëndësishëm në mirësinë që japim. Prandaj mendoj që ne nuk kemi bërë nordik, thjesht duam pak kohë të marrim për t'u afruar prap traditës dhe unë ta garantoj që mbas 15 vjetësh ju do riktheheni fort traditës, se thuhet që dardha bie në dardh. Ju në subkonsciencën tuaj i keni ritet që neve do t'ja ulëm si pasuri e paluajtshme e familjes. Dhe ju do bëni atë që do t'ju kujtoj gjyshërit, stërgjyshërit dhe do thoni, në kohën e zyshnorës, zyshnora na thoshte, se po të shofësh, i dashur Marius, vetëm mekanizmat kanë ndruar, po njeriu është i njëjtë, që në kohën e para Krishtit dhe pas Krishtit. Pra, që në momentin që u bë Homo sapiens dhe u krijua qenia njerëzore, problemet karakteriale dhe raportet njerëzore janë që nga antikiteti, po të marrim veprat e antikitetit, Antigonën me radhë, ne shikojmë që të njëjtat probleme trajtohen sot edhe në telenovelat turke apo gjithë telenovelat e tjera që i shohin të gjithë shqiptarët, ose në jetën e përditshme në rrjetet sociale apo në këtë Big Brotherin që ne ndjekim për të parë jo lojën e tyre, por për të parë dramat e tyre dhe i krahasojmë me veten tonë duke kuptuar që jeta jonë, jeta tyre është jeta e të gjithëve dhe në një farë mënyre ne kemi qenë popull Big Brother 50 vite dhe Big Brotheri prandaj na vete se e shohim si pjesë e para 90-s dhe mënyrës se si menaxhonim emocionet e njëri tjetrit. Emocioni duhet menaxhuar me dashuri dhe duhet dhënë me mas. Ashtu si gjella bëhet me krip dhe kripa hidhet me karar. Faleminderit shumë profesoresh që ishit me ne në këtë podcast. Faleminderit shumë për mesazhet që ndat. Shumë urime, vit i mbarë për ju dhe i begat. Mua do më lejosh të bëj një urim special për të gjithë të krishterët në këtë ditë Krishtlindjesh dhe ashtu siç të ndizet dritat e qërinjve dhe lindja e Krishtit të jetë pjesë e bekimit të botës mbar, ta vëri botën në qetësi, të japi dashuri dhe mirënjohje të gjithë familjeve, brezave dhe fëmijëve tanë si pjesa më e rëndësishme e jetës tonë, ta bëj botën të paqë, të kemi sa më pak luftra dhe të kuptojmë që bota është e të gjithëve. Ne jemi të gjithë bashkëpronar, jetojmë në këtë botë të madhe, po kemi nevojë të japim përqafim dhe dashuri njëri tjetrit. Mos harroni, jepni përqafimin sonte në datën 31 dhe priteni 2026 me dëshirën më të madhe që të ketë bekime, të ketë mirësi dhe bota të jetë juaja. Shumë mirënjohje për të gjithë popullin tim të mrekullueshëm dhe për të gjithë njerëzit në botë që i duan njerëzit dhe që i bekojnë ata. Mirënjohje. Faleminderit juve.